Grupi parlamentar i VMRO DPMNE-s ka dorëzuar sot interpelancë ndaj kryetares së Komisionit për zgjedhje dhe emërime Maria Georgievska nga LSDM, siç sqaroi deputeti i kësaj partie Antonio Miloshoski. Interpelanca ka të bëjë me atë që Georgievska i ka dorëzuar kryetarit të kuvendit Ala Xhaferi raport të pjesëshëm pa përfunduar pika e rendit të ditës dhe pa përfunduar seanca për zgjedhjen e tre gjykatësve kushtetues. Kjo sipas Miloshovskit është në kundërshtim me rregullorën dhe kushtetutën. To je protivno na členom 128 od delovnikot. Ajo është në kundërshtim me nenin 128 nga rregulloria, ku është teksuar sakt se trupi punues mblidhet dhe pasi të mbaroj seanca, përgatit raport dhe proces verbal për atë që është vendosur në trupin punues, ndërsa kjo seancë e komisionit për zgjedhje dhe emërime nuk ka përfunduar. Shkelja e dytë është neni 129 nga rregulloria, ku thotë se për raportues në lidhje me cilën do seancë të trupave punues, më së shpeshti është kryetari i atij trupi punues para deputetëve, ndërsa ne pam dje që kryetaria e komisionit për zgjedhje dhe emërim Maria Georgievska, madje nuk ishte kurajo të paraqitet para deputetëve të sqaroj pse ka dorëzuar raport parcial. Georgievska në reagimin e saj tha se nuk ka vepruar në kundërshtim me rregulloren, por në përputhje me përgjegjësitë e saj si kryetare e komisionit. Sipas saj, përmes kësaj interpelance qëndron tentimi i VMRO-DPMNE-s për fshehjen e qëllimit të tyre që sipas saj është të shkaktoj krizë kushtetuese në shtet. Никаде нема во ниједен член од деловникот дека јас не можам да доставам извештај за одредени точки. Аскундо регуларен, на асње нен të регулорес нук ќендрон се ун нук мун të дорзој рапорт пър пикат të цактуаре ќе кан калуар në комисион. Аскундо регуларен нук шкруан, ме гјида të është përgjecije имја се секретаре e комисионит të veproj dhe të informoj kuvendin, sepse të gjitha institucionet reagojnë që ne nuk guxojmë të lejojmë pa përgjegjësi totale, se duhet ta parandalojmë kryerjen e funksionit që ka organi më i lartë në këtë shtet. Në pajtueshmëri me këtë, si kryetare, pas përfundimit të dy propozimeve që janë votuar dhe në bazë të asaj, kam informuar kryetarin e kuvendit dhe kam dorëzuar propozim parcial. Pas një diskutimi dyditor, kuvendi mbrëm votoi rendin e ditës së seancës e 88 ku bën pjesë dhe zgjedhja e dy gjykatësve kushtetues, pas shka filloi debati parlamentar për këtë pikë, duke pasur parasysh se në nëntor përfundon mandati edhe një gjykatësi tjetër kushtetues, me qëllim që të parandalohet futja e vendit në krizë kushtetuese, kryetari e komisionit i ka dorëzuar kryetarit të kuvendit propozime për dy gjykatësi që u votuan në komision, pasi diskutimi për kandidatin e tretë blokohet nga ana e VMRO-DPMNE-s me vërejtje procedurale dhe fjalimet e gjata.